prej njerëzve më të afert të Edi Ramës dhe Parti Socialiste, avokatit Parti Socialiste Eno Bushi, i njohur për qytetarët, edhe si avokati i Giorgio Riformatos, pilotit italian që orëzua me avionin plot me drogë në divjak në vitin 2015. Ndërkohë që bashkëshortja e Eno Bushit, Joana Bushi, është dretoresh e Agencis Nacionale të Trafikut Aeror dhe para kësaj drejtore kabinetit e Belinda Balukut, kur kjo ishte drejtoresh dhe para të gradoj, gradohi ministre për për aeroportin e rinës. Në vijim të këture fakteve, më shumë pytje shtrohen dhe mbeten pa përgjigje, nërko që logoreja e ramës dhe vartëzve ti reket të ambulojt vërtetën me propagandë, me mashtrime. Pse nuk u zbatua urdri nr. 130 i datës 5 gusht 2018 për ruajtjen dhe shoqerimin e parave nga policia? Qfar përgjësie ka kompania e siguris aeroportit Rinasit, aksionertës së cilës janë të lidur në gusht me Edi Ramën, Belinda Balukun dhe pilotin e drogës Gjorgjo Riformato. Pse, Sandrë Leshaj, u emrua në shkelit ligjit kretar i dretoris së aviacionit civil dhe si është e mundur që dy herë gjatë kohës që a i dreton të këtë bord, aeroporti i rinasit u grabit nga banda të armatosove. Pse? Pas për plasjes me policin, grabicit janë lërguar me thas në krah në këmp pas i kanë djegur makinat. A janë akoma 10 milion euro të vjedhura në duart e bandës së shpartaluar, a janë segmentet shtetit dhe të kupollës qeveritare të përfshira dhe përfituese në këtë vjedhjet madhe. A janë shteti dhe organet e rendit, për gjejse vetëm për pa dhe shkelit ligjit, apo kemi të bëjmë me bashkëpunim e madje me bashkëorganizim direkt të grabitjes të nga segmente të këtyre strukturave shtetërore. Me fjalë të tjera, a janë segmente shtetërore, apo të policisë, njësoj, si në rastet e provuara, të kultivimit dhe trafiku të drogës, të rekrutimit dhe pagimit nga policia, me porosi shtetërore të dëshmitarit Rem Fred Alizoti nga radhe krimit, a janë pra këto struktura bashk organizator direkt, të kësaj grabitje. Por aqë kohë, sa këto pytje dhe shumë të tjera, do të mbeten pa përgjigje, nuk ka shqiptar të djathë atë majtë të abesoj se shteti i inkriminuar i edhi nuk është jo vëdëm përgjegjes, por dhe i përfshirë në këtë vjedhje. Bashkunimi me krimin i kësaj qeverie dhe zotësia përcajuar skenarët për bashkët është vërtetuar më shumë se njëherë kjo dhe vetëm kjo, shpjegon edhe nëzitimin për në buluar këtë aferë të të mërshme me një tjetër skandal shtetëror, nëzirjen anti-kushtetuese të ushtris nga gazermat në aeroport, pa shpadur gjendin e jash dhe pa autorizim nga kuvendi si që kërkon qartë dhe prerë kushtetuta, si që kërkon qartë dhe prerë ligji për forcat armatosura. Por qëfar është një tjetë krim kushtetus në radhën e shkeljive të përsëritura dhunimeve të kushtetutës, e veç në veçanti në qofës e shërben për të hequr vëmendjen nga vjedhja dhe zhdukja palën gjurëm e 10 milion eurove. Më kotë të presim zbardin e krimit. Pyetjet jetë papërgjigje nga qeveria e bërë njishme krimin dhe drejtësia e kapur nga qeveria, sa vinë e shtohen. Kjo fatkeqësisht nuk përbën më lajmë. Kjo qeveri dhe kjo kreministër e grabisin në gjdo dit këtë vend dhe qytetarët e këti vendi me forma e mënyra të ndryshme. Grabitja në aeroport është vetëm një për kjo reformave. Nda e zgjidhja e vetme për ndalur grabitje si kjo e rinasit dhe shkatrimin total të siguris publike dhe komtare. Zgjidhja e vetme për ndalur grabitjen e përdiqme të shqiptarve. Zgjidhja e vetme për të zbardhur dhe quar para drecis të gjithë fajtorët përgjegjës nga i pari të kifundit, zgjidhja e vetme, pa cilën e keqja vetëm do të vazhdoj të lohet si që shtë të luar, nuk është më, astek shteti i rën, astek policia, vegël barbare kundë qytetarve të pafajshëm dhe pull e lagur para kriminelve, asë të prokuroria e kapur për të mbyllur aferat e të mërshme korruptive, zgjidhja e vetme tani është në dorën e sovranit. është në dorën e popullit, është në duar tuaja të dashur bashkytetarë, që të bashkohemi pavarësisht gjdo dalimi dhe të ngrihemi më fuqishëm se kur për të rikëthyre kushtetutën, ligjin, rendin dhe sigurin pa të cilën as kush nuk është i sigurët në shtëpinë të tij shlirimi i vendit nga qeverisja me krimin dhe për krimin është sot emergjens komtare, emergjens e gjdo familje dhe gjdo shqiptari patriot dhe të ndërshëm. Falim derit.